mas pohet kërë e mi arë këtu në Prejlep, kanë dalë dhe ushtrimi kanë bo, kanë morë pjesë, jo njoni, po tre, kanë morë pjesë, po fati ka qenë, bësë me thrashegu këtë gjeri, ka ushtru në tëna profesionet ka qenë këto lufta, kemi marë pjesë edhe une, si babë, me 30 jam të mi, jem krenarë, si kom hup një djallë, po mi pa hup edhe në tjetër, kisha krenarë, jemi kohen për këtë vanë, jemi krenarë dhe sëtë, se prej Lepi, në rëndët matë parët ka qenë në luft me Serbin. A e lypi bekimin tëmë? E ka lypi bekimin tëmë dhe ja kom dhoni, jo njonit, po tërëve ja kom dhoni bekimin. Ky ka shku edhe në Shqipëri, edhe o plagosë në dorë djathë, ku një plagosën, por, kur ke marat këto, sukra, u duhë më në shuka të unë, në me ikë pe këti vendit edhe, aj, nuk dhe shte bëndajt me ne më shku në Shqipëni, po, u kush që apetë, to, edhe, ashtu e shko më fatë, edhe, lajmin kur ke marë, mas 4 vjetë e këmi gjithë. Po jem krenarë si e ka dhonë jetën për këtë vanë, edhe unë jem si babë i tina, jem krenarë, jo vetëm për djalin tamë, por për gjithë dëshmorët e kombit të Kosovës. Lavdi u qoftë, gjithë shka janë në këtë tokë Kosovës, edhe shka janë pas gjithë, i shalla zoti i qënë në rrugë të harit, në gjenet, ku më shumë bandë mjerit. Për biqirë nuk kom komentë se të shkru për ta, qatë dit e ka pa dhe të lindjen, me 12 prill, qatë dit më ka ma shtruve, ja ku më bo silën edhe darken, më shok, pa i shkon ka vesh dhe të ka shkon qëtë ka, më shku për tërpoj. Edhe shku bashk në 24 vjetë për i Lepit, e o këthuj me arma ti më bo me ramushin, më bo 400 në rrugë të reqit. Në rrugë të reqit i kom darë për para, ku nuk e kom gjohë. Edhe jem këthuj prapë, për arën për i Lepë, e ka darë amushe, e ka pas 4 arme, një automat kinez, 2 pushë 20, një pistolet. Edhe një një pluma e ka hek, i ka shtin në astar tjak nëse s'ka pas të të gjohë. Një nga pjesë e konë e mbulume me balë kvale që ka përshunin atë. Edhe jëmë konë krenarë, jëmë dali, këmë një mujë, këmë shtim rena. Po, atë ditë si ora në Beqiri, unë jëmë konë 200 metra lartina, ka pasë aeroplana, helikoptera, e ka plavgosë me djallë tajzë, qëndrimin, mos qufaj, qëndrim qufaj, qëndrim e nda gjallë, mund sa atë ka dhekë, mas anajna, Beqiri ka morë një plavgë me helikopter, ka gjujt me automat, dhe vetë me trublan, po, ata kanë gjujt me snajperk, edhe nuk o dërzu këtë, po kërë ka pa djallin e mizë, o mundu mi tërhek, nuk ka pa gjak dhe dhe të mrenë, nëse 50 metra ka lagu për aty, edhe njërz njësh e ka që Daud të jërtar dhe ka mua mështëri, të dritarja i kumë shku për mas të kumë dëgju dërtë në momentin se ka dhonë shpirt, edhe aty për aty ka dhonë shpirt. Qëndrimin e kanë që më shpëshërim, biqiri ka nëjë një natë, një spital tjërz një qitë. Po qasë jëmë konë krenarë dhe jëmë krenarë prapë. Dere që tash, po dere sa gjinën e të zhdukët, maj më rami. E dvi njënë atë sekundë, nëse vitë e kryjtë e tina, nësë më përsha trupi mu, asë atë këti se janë këto asë kur njënë. La di që ofë të gjithve, falim dhejët për juve, në gjenet i shala, sa ma shpet i bëj apel gjithë tonëve, mi gjithë që ta zhdukë, në më kajtë njënë atë kryjtë që shkaju nësatë.